di që tash e kem e kom marr sociolin derin korrisimi kam bëu fëmia 18 vjet. Sociolin e ka nol veç mendime me vitra jetoj se tornes kam kur ka çaj. Jo më ngosht për kol në shpis, mas pare për një shpi jam keq, ka njerë ndullë që edhe për do tjera sene, për borne, për të hiku veç, që shtu në qitë dhëmë jetoj një dhëmë, me hangër, me pi, me flajt, me nejt, me gatu, me prit, me krej qitë dhëmë, me kam tjetër dhëmë s'kam. Një koridori vogël, një banje pa e regullume. Apa diyorsun?